103 kandidat kanë arritur që të kalojnë testin e aftësive fizike në garën proficer të policisë gjyqësore në byron kombëtare të hetimit, nga 424 që futën këtij testimi. Në 23 tetor u mbyll faza e tretë e vlerësimit të kandidatëve, të cilët do të kalojnë në filat e tjerë që janë testi i inteligjencës dhe poligrafi. Në fazën e parë, kandidatët u vlerësuan në bazë të dokumentacionit të paraqitur, ndërsa në fazën e dytë, kandidatët do i nënshtruan testimit me shkrim, ku arritën të kualifikoheshin 424 persona. Po për të zgjedhur 60 emrat më të mirë që do jenë pjesë e FBI-së shqiptare, kandidatët do të kalojnë në faza të tjera vlerësimi. Pas testimit për shkrimin e eseve ditën e hënë, kandidatët do të vlerësohen për pasurinë. Ata do t'i nënshtrojnë një vettingu ku do të deklarojnë çdo pasuri që kanë ata dhe të afërmit e tyre. Pas kësaj, kandidatët do të përzgjidhen dhe do t'i nënshtrojnë testimin të poligrafit ose makina e së vërtetës. Në përfundim, për BKH-n do të përzgjidhen 60 oficer, të cilët do të dërgohen në Amerikë për trajnim. Në lidhje me garën për përzgjidhjen e kandidatëve, ka reaguar dhe ambasada amerikane. Në një postim në rrjetet sociale, ambasada ka përshëndetur kandidatët që kanë kaluar në raundin tjetër të procesit të përzgjedhjes.